sa herë që keni thirrur taksin për t'ju ndihmuar të shkoni më shpejt, mbase edhe nuk ju ka interesuar të merreni me detajet e veturës, por sigurisht ngjyra e verdhe sa ju ka rënë në sy. Ngjyra e veturave taksi u vendos të jetë e verdhë para 102 vitesh. Por a e dini pse pikrisht kjo ngjyrë jo ndonjë tjetër? Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Si çdo gjë tjetër dhe kjo ngjyrë është vendosur për një qëllim të caktuar, më 1915 John Hertz e kishte një kompani të makinave me qira, i cili më vonë vendosi të hapë një kompani taksi në Chicago. Kështu ai vendosi që ngjyra e veturave të jetë e verdhë. Kjo pasi që kishte lexuar një studim nga Universiteti i Chicagos, në të cilin thuhet se ngjyra e verdhë është ngjyrë e cila vrihet lehtë edhe nga distanca. Gjithashtu si një arsye tjetër është se veturat me ngjyra të tjera, qoftë të bardha apo të kuqe, janë të pranishme edhe si vetura personale, për dallim nga veturat me ngjyrë të verdhë, të cilat janë më të rralla.